Në qofë se kërkon heqen e imunitetit të një deputeti, ligji parlamentit thotë se ajo bëhet bazur në prova, fakte, dokumenta. Nuk ka asnjë nen që pranon se parlamenti mund vjet para faktit të kryer, që të legjitimoj vendime antikushtetuese. Unë besoj se për çdo shqiptar është bërë qartë se standardi që përdoren ndaj Sali Berishës nuk është përdor kur në 32 vite. Nesër Shqipëria, ose tani me këte, renditet me vendet që arrestojnë liderin e opozitës. Nuk kanë heqë dorë ata nga drejtimi i opozitës. Përkundrazi po e drejtojnë dhe fuqishëm. Të gjithë ata aty ku janë. Dhe unë do e drejtoj me vendosmëri drejt fitores këtë opozitë. Për ne e rëndësishme është që nisëm tani protestat për të mos i ndalë më gjerë ditën e fitores mbi narkoregjimin e Edi Ramës. Kjo ka rëndësi. Ku do jem unë? Atë ditë, ku do jem unë? Pantotenik. Në sallë, jashtë sallës, tek qytetar dhe kudo. Në betejë. Betejë pa kthim. Zoti Berisha, a ekziston mundësia që nëse ju do të vendosni përfundimisht për ta zbatuar vendimin e gjykatës pas konsultimit me avokatët, që arrestin në shtëpi ta kryeni në ambientet e Partisë Demokratike pra në zyrën tuaj, e keni shqyrtuar me veten sepse me avokatët u kuptua që ende se keni konsult me avokatrit. Me futën folderin, konsult me avokatin.